味しい。Rëmosh, në kohë si pritar me punu, lese vetë janisi. Veç di e mirë. Nuk ju besoj syve, qka jëm të shiku. Dadën dhe Rëmoshin, tu i punu. Deshta me t'kallëzu, që këtë gjamira puna për shpe. Për cilën shpe ju doj? A më nësh me ditë qka u bo me Rëmoshin edhe me Muarremin që jëm bo kaq punëtor? Osh ndryshim shumë i malë bre. Thuj Muarremit, mos të rëndlet e bogotjat. Pasët ke bupa. A, pa marakri, edhe një jogurt bile. Arbe, Rushe, s'ko në e farqelimi. E s'farqelimi ko me poso në marë. A, dada është në zonë, me mu harremi njën të bo diqka, që atje ma shpije. Qysh, që janë të bo? A që tashin të boa? Valohi, Rushe, veç jem të ljodh badihova se s'ko kërqë. Qa, ti gjithë je dorzu si ja ke njës diqka me punu. Tasha, jo këshyre zgot në e në këtu. Po da i ka menaj prish plonet krejt. Cilat plone o mërë? Ku ka me flejt aja tash këto? Da me mu mërë. Qysh? Qa ka pos mu bo, doj? Ki kunot i jem është i gëtshëm, me frim fër. U qu e shit i shpin. U, erd nona, ti dal për para. Qashtu ama që to se del doda fill ta mërë. Vala, kësi ha veç për veti kam, ato sen s'ko për juve. Po, mërë, mërë, aj. Ti ka zë ma shkujt, a mu i me bune sen në të. Pa qysh bedoj milion dhe i tash. Huj nona Rushes, e ardha e? Besa, jem nona e Remes, e nona e Rushes, e Rëmoshit e... Balbalba, shko ma njëna. Shkoj ma shpije që ne. Ku? Ty t'kam ne pëqysh dohet. Ves një pun po që di me shpedi kuj dreqin i gojti qaj moha Remes e. Rushe, oj Rushe.